kryesisht kemi pasur lëvizjen e euro dhe shohim që euro ka një lëvizje të lehtë, një rritje të lehtë. Do blihet me 99.9 lekë dhe do shitet me 100.6, ndërkohë që dollari do blihet me 91.8 dhe do shitet me 92.8 lekë. Paundi britanik do blihet me 118.3 dhe do shitet me 119.3 dhe mbylli me frankën zviceriane, e cila për ditën e sotme do jetë në këto vlera. Shitet me 103.3 dhe blihet me 102.3 lekë.